Faleminderit Nilma për shëndetje për ju. Mos jemi direkt këtu prej zyrave të organizatës të dala nga lufta dhe të veteranëve të ushtrisë shëmtare të Kosovës. Këtu me mëngjes kanë ardhur zyrtarë, tak dy zyrtarë të dhomave të specializuara Selinë Hag, kanë ardhur për të marrë dosjet të cilat janë dorëzuar prej një personi anonim që shurtha edhe dje që nuk është identifikuar dhe nuk është arritur se të kapet prej zyrtarëve, domethënë që punojnë këtu në Ovolë. Zyrtarët e Ovolës kanë deklaruar qysh edhe dje që këtë dosje që i kanë pranuar nuk e din se kush i ka sjellur, por është e çuditshme për anën e tyre se si ka mundësi që për dy herë si dikush të sjellë një numër të madh të dosjeve në zyrat e tyre. Në ndërkohë që ata kanë deklaruar se nuk do të ndodhë sikur sa herën e kaluar që këtë dosje të cilat i kanë pranuar këtu për një personi të pa identifikuar, por që kanë bërë me dije që nuk ka qenë i njëjti person ai i herës së parë, kanë bërë me dije që nuk do t'i dorëzojnë zyrtarëve të dhomave të specializuara të speciales. Kështu edhe kam pasuar në fakt edhe deklarimet e zyrtarëve prej organizatës të veteranëve dhe të luftës së ushtrisë lindore të Kosovës, edhe dje që këtë gjë nuk do ta bëjnë pa praninë e autoriteteve të Kosovës, përfshirë këtu prokuror edhe policinë e Kosovës. Për momentin, këta zyrtarë të dhomave të specializuara janë në takim këtu me drejtuesit e organizatës veteranëve të luftës dhe të ushtrisë lindore të Kosovës, me nën kryetarin dhe me kryetarin Nusni Gucadi dhe Nasim Haradinajn, të cilët pak më parë kanë larguar edhe mediat prej këtij korridori, ku tashmë jemi duke qëndruar, por që tash jemi ftuar prapë që të vim këtu në mënyrë që në bazë asaj që takimi ndërmjet tyre dhe përfaqësuesve të dhomave të specializuara është në përfundim e sipër. Deri sa jemi duke pritur që ky takim ndërmjet tyre dhe zyrtarëve prej dhomave të specializuara në Hag të përfundoj, unë njoftoj që në vazhdim të ndjekni një deklarim në fakt të sekretarit të Ovolës Rrit Klinaku, e që më pas për çdo detaj tjetër, nëse veç do të mbaroj takimi, do të lidhemi sërish direkt, qoftë në këtë edicion të lajmeve apo edhe në edicionin tjetër.